Nëse të gjithë kandidatët përgjigjen saktë, fitojmë ka një pikë,
Nëse tre kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë nga dypi. Nëse dy kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë trepi. Dhe nëse një kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë katërpi. Koha për përgjigje është 5 sekonda. Vazhdojmë me pyetjen e parë. A është Iblisi prej mirakujve? Iblisi është prej mirakujve. Nën A, Iblisi është prej gjinëve. Nën B, Iblisi është prej mirakujve. Dhe nën C, Iblisi s'është as nga melekët dhe as nga gjinët. Shqipi me tonë. Atë që me tonë që është saktë. Të lutë në bani shtimë për kutonin. Përgjigja e saktë është nën A, Iblisi është prej gjinëve. Fillojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 1. Cili nga pejgamberët e Allahut gjithëshanu konsiderohet si ula e pejgamberëve? Nën A, Muhamedi alayhiselam, nën B, Isau alayhiselam dhe nën C, Musau alayhiselam. Përgjigja e saktë është nën A, Muhamedi alayhiselam. Fillojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 3. Në cilin vit Shkodra pranoi qeverisjen Osmane? Nën A, 1468, nën B, 1478 dhe nën C, 1487. Përgjigja e saktë është nën B, 1478. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 4. Sa është sipërfaqja e Republikës së Maqedonisë? Nën A, 25.718 km katror, nën B, 28.718 km katror, dhe nën C, 23.171 km katror. Përgjigja e saktë është nën A, 25.718 km katror. Vazhdojmë pyetjen e radhës, pyetja numër 5. Në cilin qytet u bajtën lojrat verore olimpike në vitin 2000? Nën A, Otave, nën B, Sydney, në nën C, Helsinki. Përgjigja e saktë është nën B, Sydney. Vazhdojmë me rubrikën Pojo, por para se të fillojmë me këtë rubrikë, plus të pranishmi që të jenë më të qetë dhe të lejojmë që kandidatët të përgjigjen atë përgjigje që mendojnë se është saktë. Rubrika Pojo, kandidatëve u ofrohen 5 pyetje. Kandidati duhet të përgjigjet në njërën prej përgjigjeve që mendojnë se është e saktë. Nëse të gjithë kandidatët përgjigjen saktë, fitojnë nga 1 pik. Nëse 3 kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë nga 2 pik. Nëse 2 kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë 3 pik. Dhe nëse 1 kandidatë përgjigjen saktë, fitojnë 4 pik. Koha për përgjigje është 5 sekonda. Vazhdojmë me pyetjen e parë. Autori i librit Disa fakte mbi Kosovën është Musa Gashi. Përgjigja e saktë është po. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 2. Shqipëria u antarësua në NATO në vitin 2007. Përgjigja e saktë është jo, në vitin 2009. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 3. Iblisi nuk është as nga melekët dhe as nga gjinët. Përgjigja e saktë është jo, është nga gjinët. Vazhdojmë me pyetjen e katërt. Lima është kryeqytet i Perusë. Përgjigja e saktë është po. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja numër 5. Kampionati Evropian i futbollit është themeluar në vitin 1954.
Bëgjitja e sakt është jo në vitin 1906. Vazhdojmë me rubrikën e radhës, thënje të njohura. Kandidatëve u ofrohen 4 thënje, nga një për çdo njëri. Kandidatët duhet që të tregojnë autorin e saj. Përgjigja e saktë sjell 5 pikë. Vazhdojmë me kandidatin A. Pyetja. E tërë njohja jonë fillon nga përboja. Mirë po, prapë se prapë, tërë njohja jonë nuk arrihet në bazë të përbojës. Immanuel Kant. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me kandidatin B. Mendimet e larta gjenden në fjalë të shkurtra. Këtë thënie kush e ka thënë? Përgjigja është jo e saktë. Këtë thënie e ka thënë Sami Frashë. Vazhdojmë me kandidatin C. Janë kaq të shumë njerëzit e padjallëzuar dhe të lidhur pas nevojave të qasjes. Sa që pastruesve kur nuk mungojnë viktimat. Edhe një kërë. Këtë thënje e ka shkruetur Machiavelli. Vazhdojmë me kandidatin të. Një njeri nuk është asgjë më shumë se tjetri, nëse nuk bën diçka më shumë se ai. Përgjigja është e saktë. Pas tre rubrikave të para, derisa komisioni do të bëjë konkurrimin e mbytyrë për çdo rubrikë dhe të tre rubrikave së bashku, ftojmë zëmësin e xhamisë së fshatit Rrugëqit për të kënduar Miladin Urdhërori. Zotit zemë
Shkollës normale
e ku u emërua mësues në kësaj shkolle. Pas vitit 1910 i u kushtua publicistikës dhe tesis sa drejtë. Më vonë drejtoi gazetën politike Time. Duke nisur nga viti 1918 deri në 1924, botoi një varg vetrash sa drejtë. Duke u bërë në shumë të të varë të me, sa drejtë që gjanë rrugën e humorit dhe tesis Shqipe. Ishte një ndër mbështesit televizës demokratike të viteve 1920-1924. U përdosh nga disa regjime dhe në fund edhe nga regjimi komunist. Pas luftës së ditëpotrone u emërua mësues në redresin e përgjithshme të Tiranës, vendosja e diktaturës së shtetit komunist cenonte interesat e të gjitha shtresave dhe të drejtat e masave popullore. Prandaj nuk mund të pajtohet me regjimin ateist. Komunist e diktatorial dhe i pamjet e ti i shprehu hapë. Diktatura komuniste e arestoi dhe vullbosi pas disa muaj e liruan për munges faktësh dhe dim nga mungu i sëmu. I dopsuar, sa nuk që tronte do të me këndë dhe për pasur desi në shkurt të vitin 1922. Letë të përmetet edhe kontributi i ti i pashkuar gjatë viteve 30 për botimet e shumëta që bëri në shërbim të edukimit fetarë. Numërohen gjithse 50 vetra, përcime, o shumica, o gjinave. Në të gjitha këto, shkruan të siri shqip i Kur'anit në dy vëllime për shkruje nga arabishtja. E dini të popo? Këto po e fjallë për Hafiz Ibrahim Dalim. Vazhdojmë me rubrikën pyetje e përgjigje, rubrikën e 5, dhe të fundit të kësaj nate, për çdo njëri kandidat parashtrohen nga 10 pyetje, për çdo përgjigje të saktë fiton nga 3000. Rubrika pyetje e përgjigje, vazhdojmë me kandidatin e parë. Pyetja e parë. Çka në kupton me fjallën iman, besim dhe kuptimi gjumësor? Termi iman, kuptimi gjumësor, në thot besim dhe zemën. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 2. Numëro kushtet e imanit. Besimi nga Allahu Gjëlëshanuhu, besimi nga librat Allahu Gjëlëshanuhu, besimi nga melekët Allahu Gjëlëshanuhu, besimi nga pejgamberët pyetja nr. 3. Tregon cilësit në minafikun, të tërshë. Kur fletë për njën, kur në premton nuk e zbaton, kur premton nuk e zbaton, kur t'i shka i besoj të rabuton, dhe kur sihet për tëtë. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 4. Si quhet viti kur lindi Muhamedi alayhis salam? Viti i elefantëve. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 5. Kush i tha fjalën që bijoi? Drejtësia është themeli i pushtetit. Omer ibn Khattab radhiyallahu anhu. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 6. Kur u formua Principata Arab e Arbërit? Kur u themelua Principata e Arbërit? Në vitin 1401 nga Ana Komnena. Përgjigja është e pasaktë, në vitin 1117. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 7. Kur u kushtua Shqipëria nga Italia fashiste? 7 prill 1939. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 8. Sa zanore ka gjuha shqipe dhe cilat janë ato? Gjuha shqipe ka 7 zanore. A, E, Ë,
Vazhdojmë me pjesën e radhës, pjesa numër 9. Si quhet drama e parë e shkruar në gjuhën shqipe? Drama e parë në gjuhën shqipe është Emira Tosatori. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pjesën e fundit për kandidatin A, pjesa numër 10. Për çka janë të njohur Asiro Babilonasi? Ata janë të parë që treqin të gjithë shkallën e ndajtë në një shkallë në minutë. Përgjigja është e saktë. Përsëri i shalit të këtë për të praneshë që të jenë më të qenë dhe të jetë qënë kandidatët të duke e thamë përgjitë të tjere. Një lukë. Vazhdem me kandidatin në bë, pyetja e parë kandidatin bë. Që është Esmaul Husna? Esmaul Husna është në ditë në të emra të bukur të Allah të rishanë. Përgjitja është në sa. Vazhdem me pyetjen e radhës, pyetja nr. 3. Sa pejgamber përmendet në Kur'an? 25 pejgamber. Përgjigja është e saktë. Vazhdem me pyetjen e radhës, pyetja nr. 3. Kush i pari e kundërshtoi Muhammedin alayhiselam? Ebu Lehe, Zoti e ka mohuar atë. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 4. Cili është personi i cili para se të pranoi Islamin solli humbje të mëdha muslimanëve, ndërsa kur e pranoi Islamin Muhamedi alayhiselam e quajti Seifullah, shpata e Allahut. Halid ibn Velid. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 5. Në cilin vit u zhvillua betejë e Sabrës? Në vitin 1385. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 6. Kur ndodhi epopeja e Rekasit? Në 5 mars të vitin 1998. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 7. Cilat janë përemrat e tyre? Përemrat e tyre janë njëjës, mundi, ajat, umti, ajat, jopshu, mësne, ju, ata, ato. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e 8. Vjeçat e bukura, vdekja e nositit dhe oradecit, i shkroi Lidhiku më i madh i shekullit 20. Kush është ky shkrimtar? Ky shkrimtar i njohur është Jasus Foradeci. Jasus Foradeci ka shkruar edhe këto vepra. Vallja e Eveli, i rrezën rrezik dhe surdhon i dorëtim Sokrati. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 9. Cilat shtete të Amerikës Jugore nuk kanë dalje në detë? Bolivia dhe Paraguay. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja e fundit për kandidatin B, pyetja nr. 10. Ku u mbajtën lojrat olimpike në vitin 2004? Në Athenë. Përgjigja është e saktë. Falenderojmë kandidatin B për përgjigjen. Vazhdojmë me kandidatin C, pyetja e parë. Tregon 5 emra të bukur të Allahut Xhelaluhu dhe Xhelaluhu. Al-Rahim, Al-Malik, Al-Qadus, Al-Jabbar, Al-Aziz, Al-Mu'in, Al-Mutakabbir. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 10. Cili pejgamber ka ditur të komunikoj me botën shtazore? Sulejmani alayhiselam. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 3. Cila është lufta e fundit e Muhamedit alayhiselam? Lufta e Tebukut. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 4.
Sakom u ka shërbjer nesnirur aksaja si kipe Muhammedit a.s. dhe shokëve ashabëve të ti. Gjështë të muaj. Gjitja është të kësa. Është me një generalës pyetja nëmër 5. Si quhej lindasja e parë shqiptare? Ajo quhet Elena Xhika, Dora Distria. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 6. Në cilin vit bë standardizimi i gjuhës letrare shqipe dhe ku? Standardizimi i gjuhës shqipe është bërë në vitin 1970 në Kongresin e Drejtshkrimit të Gjuhës Shqipe që u mbajtë në Tiranë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 7. Cilat janë tre degët e mëdha të gramatikës? Lirika, dramatika dhe epika. Përgjigjja është pasaq. Tre degët e mëdha të gramatikës janë morfologjia, sintaksa dhe fonetika. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 8. Vjersha Mori Shqipni e Vjera Shqipni, botuar në 1873, është një nga poezitë më të njohura dhe më popullore në mbarë letërsinë shqiptare. Kush e shkroi? Vjeshën Mori Shqipni e Vjera Shqipni e shkroi Bashko Basa, ishte shqiptar e luftëtar i madh i rinjës kombëtare. Vazhdojmë me pyetjen e 9. Cili është numri më i gjatë në Evropë? Plus të pranishmit e më të gjitha. Dalimi është tingulli dhe gjuhës, kurse shkronja shkruhet. Përgjigjja është e saktë.
Shqipe Federale së pyetja nëmër 8. Kush është autori i këtyre vepave? Album, Historia e Shkëndërveu, Autobiografia, Izraelit e Filistin, Beethoveni dhe Revolucioni Francez. Autori këtyre vepave është Fanoni, një të vitin 1882 ishte gjuhëtar, diplomat, përkthyes dhe kryebishkop. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pyetja nr. 9. Si quhet maja më e lartë në botë, Mont Everest, nga banorët e vendit, dhe sa e ka lartësi? Ajo quhet Gjoma Lupa me lartësi prej 8848 metra. Pyetja është e saktë. Vazhdojmë me pyetjen e fundit të kandidatës në të, pyetja nr. 10. Kush ishte i pari që ka zemëluar basketbolin? James Naismith. Përgjigja është e saktë. Falenderojmë kandidatën të për përgjigjen e dhënë nuk ka shumë bukur. Pavarësisht pikëve të rrumbulluara të rrëmjes së sotme, ju të gjithë jeni fitues, por vetëm njëri prej jush do të kualifikohet në finalë. Derisa komisioni do të bëjë grumbullimin e pikëve për çdo rubrikë dhe numrin e përgjithshëm të pikëve të fituara dhe të shpallë fituesit e radhës së parë, përsëri në skenë do të vinë xhamisit e mendemit të xhamisë së fshatit Kruçin për të kënduar Ilahi, urdhroni. Se finalistja i ka dhënë të gjitha
qëtë e mërku në vendin dhe kohë.